Data 8 maj njihet kudo si dita botërore e talasemis dhe kryqit kuq. Është kjo dita e sensibilizimit dhe solidaritetit njerëzor për të dhënë ndihmën e parë në rast aksidentesh dhe dhuruar gjak për personat e prekur nga sëmundja e talasemis. Në këtë ditë edhe në Durrës janë prezantuar nga vullnetarë të kryqit të kuq aktivitete sensibilizuese duke demonstruar dhe situata të ndryshme ndihme dhe solidariteti njerëzor në rast nevoje. Kryqi kuq shqiptar si shoqat dhe çdo deg në qytete të ndryshme, ashtu sikurse është dhe dega Durrësit, është mobilizuar në gjithë këtë javë me aktivitete mjaft intensive në fushën e dhurimit të gjakut, sensibilizimin e komunitetit mbi rëndësinë e dhënies e dhurimit të gjakut, rekrutimit të vullnetarëve të rinj për të bërë pjesë e këtij akti mjaft human, ku janë përfshirë institucione, shkolla, student të universitetit, subjekte private, ku koordinatori së bashkë me vullnetarët kanë kryer biseda me në punës, me student në universitete, me qëllim përftimin se sa më shumë dhurusit të cilët do të vinë në ndim fëmive talasemik apo njerëzve të cilët kanë nevoj për gjak. Kjo është një thirje mjaft e rëndësishme, dhuroni gjak, shpëtoni jetë, e cila është bërë pjesë e mesazhit të përcjell në gjithë këtë javë. Sot në datën 8 maj, pra të ditës botërore të kryqit kuq dhe gjysmëhënës kuqe, zhvillohen dhe aktivitete për të promovuar vlerat humanitare në shoqëri. Në të njëjtën kohë gjithë shoqata organizon jo vetëm në Tiranë, por dhe në Deg, në të njëjtën kohë ekspozita të vizatimeve nga punimet e nxënësve të shkollave nëntëvjeçare, ku ata kanë shprehur me anë të talentit të tyre imagjinatën apo fantazinë se si ata imagjinojnë këtë lloj shërbimi apo këtë lloj misioni humanitar nëpërmjet punimeve të tyre. Kjo ditë ka përkuar edhe me 150 vjetorin e konventës së parë në Gjenevë, e cila i dha jetë lindjes së të drejtës ndërkombëtare humanitare. Ndërkohë sëmundja e shekullit, talasemia apo e njohur ndryshe si anemia mesdhetare, është një sëmundje gjenetike e lindur dhe e trashëguar nga prindrit tek fëmijët. Ajo shkaktohet nga mungesa apo paksimi i prodhimit të hemoglobinës. Kjo sëmundje përfshin kryesisht vendet mesdhetare, përfshir këtu edhe vendin tonë.